Sot me rastin e ditës së çlirimit të Prizrenit, filloi me homazhe në varrezat e dëshmorëve në Landovic, ku ishin barbashk shoqatat e dala nga lufta, kryetari i komunës Shaqir Totaj, nënkryetari Kujti Mugashi, kryesuesja e kuvendit Antigona Bityqi, veteran të luftës, familje dëshmorësh, subjekte politike, si dhe kishte ardhur edhe general Kudi Selame, e shumë luftëtar e komandant të luftës. Pas këtyre homazheve, kryetari i komunës Shaqir Totaj me këtë rast ka uruar të gjithë qytetarët e Prizrenit dhe tha se kjo data është më e rëndësishme në historinë tonë të re. Po sot është ditë e madhe, është dita e çlirimit. Neve disave që kemi qenë këtu na kujtohet, disave nuk ju kujtohet, po megjithatë është, kisha me thonë, dita më e rëndësishme në historinë më të re të qytetit Prizrenit, sepse jemi çliruar, pastaj kanë viju procese të tjera. Normal që një farthonje popullore është fëmia që flen rritet, po populli që flen zhduket. Na s'kemi flajt. Kemi pas njerëz që kanë kuptuar rëndësinë e rezistencës në format e asaj kohe. Mirë po ma vonë jemi çliruar, kemi filluar ndërtimin e institucioneve, jemi shteti i pranuar ndërkombëtarisht, kurse Prizreni është zhvilluar relativisht shumë, domethënë nuk është e vërtetë ajo që veç shkatrim ka pas tu parë që pretendojnë disa faktorë politik. Megjithatë duhet me uru ditën e çlirimit të gjithë qytetarëve të Prizrenit, jo vetëm shqiptarëve, sepse kemi këtu edhe komunitete. Edhe le të vazhdojmë të gjithë, secili në mënyrën e vet, kontribuojmë për një talmen më të mirë, për shkak se dëshmorët na kanë lënë amanet që këtë qytet edhe këtë shtet s'pari të krijojmë, pastaj të zhvillojmë edhe të bëjmë një vend ku kvaliteti i jetës gjithmonë do të jetë në ngritje të vazhdueshme. Kryesuesja Antigona Bityqi, duke uruar këtë datë, ka theksuar se kjo datë është me rëndësi. Për nder të ditës së çlirimit, pra 12 qershorit, jemi këtu për të bërë homazhe në varrezat e dëshmorëve në fshatin Landovic. Kjo ditë që është simbol i fitores, i së drejtës ndaj padrejtësisë, i sakrificës ndaj dhunës, edhe normal simbol i shpirtit liridashës të popullit tonë. Sot jemi këtu për të bërë nderime me respektin më të thellë për gjithë ata të cilët i dhanë jetë kësaj ditë, pra bijtë dhe bijat që dhanë gjithçka për Kosovën, dhe çlirimin e nuk duhet ta shohim si diçka të kaluar dhe vetëm për ta përkujtuar, po duhet të jemi edhe përgjegjës që këtë liri të cilën sot e gëzojmë, ne ta bëjmë akoma me të ndritshëm, duke punuar shumë për drejtësi, për zhvillim dhe për respekt për secilin qytetar. Si kryesuese e kuvendit, në emër të gjithë kuvendit komunal të komunës së Prizrenit, gjithë qytetarëve të komunës sonë u urojmë festën ditën e çlirimit, pra 12 qershorin, lavdit gjithë dëshmorëve, gëzuar 12 qershorin dhe rroth Prizreni dhe gjithë Kosova e lirë dhe demokratike. Në emër të shoqatave të dala nga lufta, kryetari OVL-s Isa Berisha, duke uruar këtë datë, ai ka falendëruar të gjithë ata që sot po e madhështojnë këtë datë, Unioni i Studentëve të Universitetit të Prizrenit, pastaj edhe komuna dhe të gjitha shoqatat e dala nga lufta. Kemi ardhur të bëjmë homazhe pranë të më të merituarave, duke ditur që në saj të gjakut të tyre ne sot e gëzojmë këtë liri, e veçanta e këtij përkujtimi, e veçanta e kësaj dite të çlirimit të Prizrenit është që organizatat e dalave të luftës, me shoqatat e dalave të luftës, me bashkëpunim edhe me Unionin e Studentëve të Universitetit Prizreni Ukshinoti, e kemi bërë një marsh simbolik që të simbolizon domethënë hyrjen e forcave të ushtrisë shqiptare të Kosovës, marshimin e forcave të ushtrisë shqiptare të Kosovës në Prizren. Kështu që nuk mbetet gjë tjetër veç të përgëzoj të gjithë pjesëmarrësit dhe gjithë qytetarët të Republikës Kosovës, po në veçanti qytetarët Prizrenit, ja uroj këtë fest ditën e çlirimit të Prizrenit, duke ditur që lufta e lavdishme ushtrisë shqiptare ka qenë një luftë e pastër, si loti, dhe edhe pse po mundohen, domethënë, me gjykatën speciale që është duke mbajtur padrejtësisht krejt të ushtrisë shqiptare të Kosovës, tash 5 vite, ushtria shqiptare e Kosovës do të triumfojë edhe kësaj radhe, duke e ditur që krejrat e ushtrisë shqiptare të Kosovës kanë bërë një luftë të pastër dhe luftë të drejtë. Kështu që urime edhe njerë gëzime. Komandanti i batalionit të 2 të brigadës 125 Osman Qereti tha uroj të gjithë ata që patën fatin më 12 qershor që të hyjnë në Prizren, kurse këtu dikur ishte bora e sot këtu pushojnë dëshmorat e Adhejut. Tash mas 26 viteve është emocioni pak më i tepruar se atëherë. Mirë po, ka qenë shumë kënaqësi në ditën e çlirimit me mujt me him me njësit në lumë ata që kanë pas rastin me him me njësit në Shadrvan. Dhe e mira e gjithë kësaj na është që këtu sot në këta varreza dikur u konë bora, sot po pushojnë dëshmorët e kombit. Dhe liria po balzon.
Dita sotme ka një varg aktivitetesh për të ndëruar këtë datë të madhe të lirisë.